Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden e paralajmëroi Iranin se vrasja e Donald Trumpit do të përbënte një akt lufte, thot Fox News. Media e njohur amerikane njofton se kreu i Shtëpisë së Bardhë ka udhëzuar Këshillin e tij të Sigurisë Kombëtare që t'i bëjë të qartë Republikës Islamike se çdo tentativë ndaj jetës së ish-presidentit do të ngjallte një reagim të skajshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Paralajmërimi i ashpër i Bidenit vjen pasi ekipi Trump është informuar rreth tentativave specifike për eliminimin e Republikanit dhe ka bërë një kërkesë të pazakontë për avion ushtarak në ditët e fundit të fushatës. Shtetet e Bashkuara kanë bërë përpjekje të paprecedent për të mbrojtur ish-presidentin nga hakmarrja e Iranit për vrasjen e generalit Qasem Soleimani në vitin 2020. Rreth 150 milion dollar në vit janë shpenzuar për mbrojtjen e zyrtarëve të lartë, si ish-sekretari i shtetit Mike Pompeo dhe generali Kenneth McKenzie, ish kreu i Komandës Qendrore të Shteteve të Bashkuara, thot dhe Politico. Kur u pyet nga Fox News Digital muajin e kaluar, Shtëpia e Bardhë nuk pranoi të thoshte nëse Biden beson se vrasja e Trump do të ishte një akt lufte, por premtoi se do ta mbante ekipin të informuar rregullisht, lidhur me vlerësimet e çdo kërcënimi të mundshëm nga Irani. Ne këtë e konsiderojmë çështje të sigurisë kombëtare dhe të prioritetit më të lartë, ndërsa e dënojmë me forcë Iranin për këto kërcënime të paturpshme, tha zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, Sean Savit, i cili pohoi ndërkohë se Teherani ka kërkuar prej kohësh hakmarrje për vrasjen e Soleimanit.